Eraldo, naturisht je më i fokusuar te Kronika e Zez, edhe duhet të thënë fatmirësisht apo fatkeqësisht, ato që janë ekskluzive të tua janë mund të jenë edhe me njerëz kriminal, me njerëz vrasës, sepse kështu është, ky është profili yt. Do veçoje një moment ose një ngjarje që të ka goditur fort këtë vit, këtë sezon domethënë? Në fakt kam dy ngjarje të cilat më kanë goditur shumë. Është ngjarja Florian Përvathit, është 16 vjeçari, tashmë 17 vjeçari, i cili mori hakun babait. Dhe vrasja Ganezës, e cila u vran nga dashuria e saj këtu në Tiranë, në kryeqytet të tjera, ka qenë ngjarja më e vështirë që kam zbërthyer, edhe po them më emocionuese këtë sezon. Pse? Filloi me Ganezën, pse ishte më e vështira? Ishte më e vështira sepse fillimisht ishte shumë e ndërlikuar, duke qenë se një Ganeze nga Anglia vinte në Shqipëri, dhe më njëherë u bë i mundur identifikimi i djalit, i cili ishte Clinton Pira, ishte i dashuri i saj. Fillimisht u munduam që të zbërthenim të kaluarën e këtij djali dhe u lidhëm me familjarët e tij, duke u lidhur me familjarët e tij. Kuptuam pak backgroundin, dhe pas ishte pjesa e Ganezës e cila kishte shumë pak informacione. Edhe në momentin që po tentoja të lidhesha me familjarët, ajo ishte edhe pjesa më e vështirë, po them, edhe më që më ka prekur më shumë, sepse gjeta motrën e saj nëpërmjet rrjeteve sociale, momentin që u lidha me të i shkruajta, ajo fillimisht më pranoi që të fliste, ishte e mbaj mend ishte së bashku me bashortin në makinë, edhe në momentin që ja dhash lajmin, i thash, e di që motra juaj është në Shqipëri, e di është i dashuri i saj. Ndërkohë që nuk dinte se kishte vdekur, se kishte humbur jetën. Pra nuk e dinin fare që ajo kishte ndruar jetë. Pra në farë mënyrë ja dhe ti këtë lajm. I dhash lajmin që ka ndruar jetë dhe nuk e harroj, filloi duke qeshur. Madje u kthy nga qeshur. Filloi duke qeshur, nuk e besonte, u rikthye nga bashorti dhe tha, po marrin nga Shqipëria dhe. E ka menduar si shaka, si një lloj loje. Menduar si shaka, po m'jap një lajm absurd. Më pasu detyrova që t'i jap skrinet e lajmeve, po i tregoja foton e motrës, pati një reagim sigurisht shumë të fortë emocional dhe e mbylli telefonin. Më pas u mundova që t'lidhe me nënën, nëna ishte më vështirë. Arrita të gjej kishën në cilën kishte frekuentuar Mali në Angli, nëpërmjet kishës gjeta pristin më pas më mësoj që t'lidhe me nënën. Fola fillimisht me nënën. Ai zinxhiri për të gjetur, për të shkuar deri te burimi. Për të shkuar deri te burimi. Prej këtë një gazetar kur punon profesionalisht apo është i ftohtë? Pra, në këtë rast për shkakun ti ke një prind ose një motër që sapo i ke dhënë lajmin që i ka vdekur motra e vet. Kjo gjëra më ka prekur. Të them të drejtën, ne duke qenë se merrem ngjarjet e forta thuajse çdo ditë, ndonjëherë e kalojmë pjesën është profesion për ne. Por kjo ngjarje realisht më ka prekur, sepse mbaj mend kur kam marrë nënën për herë të parë, ajo më doli duke qarë. Më bëhet telefonin dhe më pas më ka marrë vetë që pati një bisedë të gjatë diku të 10. Pra kanë gjëra që mbeten. Gjetën. Kanë gjëra që mbeten dhe nuk e harroj, nuk do harroj kur. Po. Shikimi Florian Përvathit në burgun e Kavajës. Kur e kam intervistuar, ka qenë momenti që jam shkputur me të, ai po shkonte drejt derës së Hekurit, duke qenë po dilja jashtë, më ka dhënë një shikim i cili më ka prekur rali shumë. Shikim shpresë, shikim shikim dëshire për të qenë jashtë. Për të dalë nga burgu. Për të dalë nga burgu. Dhe të duksi pa drejtë qëndrimit i brenda. Nuk ishte i pa drejtë qëndrimit për shkak të ndjesia, po ndjesia ishte shumë e fortë për dëshirën e këtij djalit për të vazhduar jetën. Se tani unë dua ta vazhdoj me ju e dini këtë, po është Sheralda që thotë s'ka kokë, kështu që vazhdojmë me Gerin. Nuk ka çfarë të bëj domethënë.